Të ndëruar shikues, përshëndetje. Po fillojmë edicionin informativ të orës 17:00 në televizionin publik të Kosovës. Ish komandanti i ushtrisë çlirimtare të Kosovës Agim Çeku sot është intervistuar në cilësinë e të dyshuarit nga zyra prokurorit të specializuar. Këtë gjë e ka konfirmuar avokati i tij Artan Çerkini. Pa dashur të jap informacione më shumë nëse Çeku ka pranuar të mbrohet në heshtje, ai ka thënë se intervistimi ka përfunduar. Çeku është paraqitur para prokurorit sot me datën 28/9/2020. Intervistimi i tij ka përfunduar. Kjo është e tëra që mund t'ju them për momentin, ka thënë shkurt Çerkini. Ish kryeministri dhe dikur ministri i FSK-s Agim Çeku sot bëri paraqitjen e tij të parë para prokurorit të specializuar pas ftesës që e kishte marrë me 3 shtator për intervistim në cilësinë e të dyshuarit. Në ndryshimin për kryerjen e krimeve të luftës gjatë vitit 1999 edhe ishe prori UÇK-s Salim Mustafa, sot për hir të parë ka dalë para trupit gjykatës të dhomës të specializuara në Hagë. Në bazë të akt akuzës, Mustafa dyshohet për disa vepra penale, përfshirë torturën dhe vrasjen e paligjshme, derisa akt akuza kundër tij është konfirmuar më 12 qershor të këtij viti. Zyra prokurorit të specializuar pretendon se këto krime kanë ndodhur në fshatin Zllash, midis 1 dhe 19 prillit të vitit 1999. Ndërkohë Mustafa në seancën para gjyqtarit të procedurës paraprake në Hagë nuk ka pranuar të deklarohet. Në këtë seancë, Mustafa si është deklaruar se përfaqësimi mund të deklarohet në seancën e sotme apo të vendosë që këtë ta bëjë brenda 30 ditësh. Megjithatë, Mustafa ka deklaruar se përfaqësimi nuk do të deklarohet sot, pasi i duhet kohë për të diskutuar me avokatin. Ndërkohë ish i burgosur i politik Visar Ballovci është i ftuar i radhës nga dhomat e specializuara për intervistim. Në një postim në rrjetin social Facebook, Ballovci ka shkruar se është ftuar të paraqitet para prokurorit të specializuar me 12 tetor në cilësinë e dëshmitarit. Ballovci ka thënë se atje do të dëshmojë për sakrificën e popullit, vuajtjeve të tij dhe shokove të vrarë e masakruar në burgun e Dubravës. Do të dëshmojnë se lufta çlirimtare ishte më e pastër se loti dhe që krimet i shkaktoi Serbia në Pragu në shtëpison, ka shkruar Ballovci. Pas mbledhjes së qeverisë, kryeministri Vllahoti tha se koalicioni i qeverisës është stabil dhe se nuk ka nevojë për kombinime të tjera. Ai theksoi se çështja e asociacionit nuk do të hapet në dialogun e Brukselit. Koalicioni i qeverisës është duke funksionuar, ju i patë edhe vendimet e rëndësishme që i morëm sot. Qeveria është stabile, për aq kohë sa është qeveria stabile, unë nuk shoh arsye që të hyjmë në kombinime të tjera. Jemi duke respektuar marrëveshjen e koalicionit, unë jam duke u kujdesur çdo ditë që të respektohet kjo marrëveshje. Asociacioni nuk diskutohet. Ka tema tjera për të diskutuar. Unë do të kujdesem që procesi i dialogut të shkojë përpara. Nëse për ndonjë arsye nuk mund të shkojë përpara, atëherë do të jetë jo për arsye pse qeveria e Kosovës nuk është e gatshme, por për shkak të qeverisë së Serbisë, për shkak të shtetit të Serbisë që nuk është e gatshme të shkojë drejt marrëveshjes përfundimtare. Qeveria e Kosovës mori vendim për themelimin e zyrës për ofrimin e asistencës për qytetarët e Luginës së Preshevës. Në këtë mbledhje, kabineti qeveritar vendosi të dyfishoj subvencionet për bujqësi, ndërsa u ndan 60 milion euro për subvencionimin e pagave për bizneset aktive. Po ashtu janë dyfishuar ndihmat sociale për të gjitha kategoritë për periudhën tetor-dhjetor të vitit 2020. Qeveria e Kosovës në mbledhjen e mbajtur ka ndarë një fond prej 87 milion eurosh në mbështetje të qytetarëve dhe bizneseve në kuadër të fondit për rimëkëmbje ekonomike. Kryeministri Vllahoti tha se nga kjo shumë do të përfitojnë bizneset, familjet me asistencë sociale, ata që merren me bujqësi, fusha e ndërmarrësisë, institucionet kulturore e ndërmarrjet publike. Nga 87 milion euro, 60 milion euro do të mbështeten bizneset për varësisht prej numrit të punësuarve që kanë, do të thjerësojnë këtë çështje në maksimum, duke mos kërku që bizneset të aplikojnë në Ministrinë e Financave, ose në qeveri, ose në Ministrinë përkatëse për të marrë
këto fonde, por do të përdorin kritere shumë të thjeshta, bazuar në numrin e punëtorëve që kanë bizneset në dhjetorin e vitit 2019. Pra e dyta, nga kjo shumë, 7.5 milionerë do të ndajnë për asistencë sociale, për familje që janë asistencë sociale. E treta, Ministrisë e Bujqësisë do të janda nga kjo shumë edhe 12 milion euro. Ndërko, Kabineti Qeveritar ka miratuar 15 marveshje bashkëpunimi me Shqiprin. Njëra nga këto marveshje parashëh edhe krijimin e një fondi të përbashkët për mbështetje të shqiptarve në luginën e Preshevës. Në mbështetje që do t'japim në punësim, duke nëzitur bashkëpunimin mes odave ekonomike, mes bizneseve dhe duke promovuar drejt për drejt punësimin. Për te i kësaj, në kuadrë të marveshjeve që do të nëshkrujme Shqiprin, do jetë edhe krimi fondit për bashkët në mes të Kosovës dhe Shqipris për mbështetje të shqiptarve në luginën e Preshevë. Në nëshkrimi marveshjeve të aprovuara në qeveri mes Kosovës dhe Shqipris, pritet të bëhet më dytetor në mbledhjen e dy qeverive. Në mbledhjen që pritet të mbahet në Shkodër, është bërë ditur se do të miratohet një deklarate për bashkët e dy kryeministrave, të cilët rekomandojnë kuvendin e Kosovës dhe atë të Shqipris që të mbikëqyrin zbatimin e marveshjeve që arrihen mes dy vendeve. Kuvendi i Kosovës ka zgjedhur Naim Çelajin avokat të popullit. Ndërkohë shumica parlamentare e koalicionit qeverisës sërish ka dështuar të siguroj votat e shumicës së thjeshtë të 61 deputetëve për të votuar në parim projekt ligjin për rrimëkëmbje ekonomike. Në seancën e sotme ka dështuar edhe votimin në parim i projekt ligjit për mbrojtjen e vlerave të luftës së UÇK-s. Naim Çelaj do të jetë në krye të institucionit të avokatit të popullit për 5 vitet e ardhshme. A ju zgjodh nga kuvendi i Kosovës me 69 vota pro, deri sa tha se do të mbroj dhe do të avancoj të drejtat dhe lirit e njeriut në Kosovë. Unë betohem dhe premtaj solemnisht se do të krye me besnikri në mënyrë të pavarur dhe të panshëm detyrat dhe funksionet që me janë besuar nga kushtetuta dhe me leqë, se do të mbroj dhe avancoj të drejtat dhe lirit e njeriu të Republikës e Kosovës. Por kaq vota nuk pati projekt ligji për rrimëkëmbjen ekonomike, që nuk kaloi as në këtë seancë. Vetëm 48 deputet kanë marë pjesë në votim, rrjedhimisht nuk ka kvorum të mjaftueshëm. Ky projekt ligj bashkë me disa të tjerë që kanë mbetur pa votuar në seancat e kaluara, u kthye në votim me kërkesë të LDK-s, çka pati përkrahje edhe nga grupe tjera parlamentare. I propozoj seancës që pas votimit të avokatit popullit të përsërisim votimet që kanë mbetë hapur dhe të ndojmë që çështjet që janë të hapura të mbyllim. Do duhet kërkonim prej grupit parlamentar të LDK-s që këtë të benin jo për ta testuar dhe për të provuar, ose për të na lodhur ne, por kur i kanë votat, le ta kërkojnë. Po që se kthehen në votim pikat e pa përfundura nga seancat e kaluara, atëhere për me qenë korrekt, se nuk mund të thomë që një ligj është më e rëndësishëm se sa ligji tjetër, se si ligji ka rëndësinë vet, ne si grup parlamentar i Partisë Demokratike kërkojmë që të gjitha pikat e pa përfundura të futen në votim. Megjithatë, përkrahje nuk mori as projekt ligji për vlerat e UÇK-s, për çka në votim morën pjesë vetëm 35 deputet. Gjatë 24 orëve të fundit janë raportuar 3 raste të vdekjes me SARS-CoV-2 pozitiv. Gjithashtu, 48 persona kanë rezultuar pozitiv me COVID-19. Gjatë 24 orëve të fundit janë shëruar 122 pacientë, derisa numri i përgjithshëm i të shëruarve deri më sot është gjithsej 13.420 raste, kurse numri i rasteve aktive është 1.475 persona. Rënja numrit të rasteve me COVID-19 ka bërë që të rikthehet puna në normalitet në ambulancat specialistike, por edhe spitalet rajonale. Nga ÇKUK, Ministri i Shëndetësisë Armen Zemaj ka bërë thirrje që të vazhdojë zbatimi i masave përderisa udhëheqësit e shërbimit spitalor klinike universitar kanë thënë se po hartohet një plan edhe për rikthim e intervenimeve kirurgjike. Punës janë rikthyer pothuajse me staf të plot. Edhe pacientët tash etutje mund t'i marrin shërbimet e nevojshme mjekësore në ambulancat specialistike. Krejt jo pas rikthimit gradual të punës në këto ambulanca, operimeve që nuk janë emergjente dhe shërbimeve të tjera selektive.
Kjo është arsyeja që Ministri Shëndecis Armen Zemaj dhe ushtruesi detyre së drejtorit të SSKUK-ës Valbon Krasniqi vizituan ambulancat specialistike. Ata kërkuan që pavarësisht rikthimit në normalitet të zbatohen masat. Është në rëndësi shumë me shku konformasave për anti-Covid, ka një pacient jo shumë njerëz mrena këtu. Ministri Zemaj ka përsëritur qëndrimin se zbatimi masave duhet të vazhdoj, pasi rreziku nga COVID-19 është ende prezent. Vendet e rajonit dhe vendet evropiane janë duke ekspozuar rikthimit të madh të infeksionit, andaj kujdesi jon duhet të jetë më i shtuar. Ndërimi i masave nuk nënkupton largim të tërësishëm të virusit. Ndërimi i masave na ngarkon me përgjithësi shtesë. Udhëheci shërbimit spitalor klinik universitar Valbon Krasniqi tha se do të ardhin planin edhe për rikthimin e intervenimeve kirurgjike. Po dje drejtorët e të gjitha spitaleve të përgjithshme po ashtu janë udhëzuar që konform të vendimeve dhe konform situatës epidemiologjike dhe konform numrit të pacientëve që kanë në spitalet e përgjithshme të rifillojnë rikthimin gradual të shërbimeve shëndetësore për pacientët e tyre. Reduktimi i stafit dhe i shërbimeve mjekësore në një pjesë të klinikave ishte bërë pas rritjes së rasteve me COVID-19. Ministri i Shëndetësisë Armen Zemaj sot është takuar me Stratën, ku njoftoi se ata do të përfshihen në paketën ekonomike për kompensim. Ai tha se rekomandimet që mori sot do t'i shtrojë për diskutim, që masat e marra të prekin sa më pak ata dhe të jenë sa më të lehta për të gjithë, edhe për artistët. E në takimin koordinues me temën trajtimi rasteve të dhunës në familje në kohën e pandemis, zëvëndës Ministri i Drejtësis Florian Dushi tha se qëllimi i takimit është koordinimi i luftimit të dhunës në familje. A i tha se nga janari janë regjistruar 1388 raste të dhunës në familje, ndërko Ministria do të filloj me një fushat ndërgjithsuese kundër kasaj dukurie. Pandemia COVID-19 përveç dëmeve që ka shkaktuar në shumë sektor, ka ndikuar edhe në rritjen e rasteve të dhunës në familje. Kështu u tha në takimin koordinues trajtimi i rasteve të dhunës në familje në kohën e pandemis, ku si pas pjesëmarrësve për 8 muaj janë raportuar 1388 raste. Zëvendës Ministri i Drejtësis, njëheret Koordinatori Nacional për mbrojtje nga dhuna në familje, Florian Dushi, tha se duhet një angazhim më i madh institucioneve për të luftuar këtë dukuri. Gjatë mbylljes së familjeve tona sipas vendimeve të institucioneve dhe sipas masave të ndërmarra nga institucionet relevante, rastet e dhunës në familje kanë shënuar rritje. Sipas të dhënave që zyra e Koordinatorit Nacional kundër dhunës në familje posedon, aktualisht të evidentuara në bazën tonë të dhënave, gjatë periudhës janar-gusht janë regjistruar gjithsej 1388 raste të dhunës në familje. Dushi tha se me qëllim të parandalimit të dhunës në familje, Ministria e Drejtësisë së shpejti do të filloj me një fushat vendisuese. Institucionet tona se cilën veç e veç, duke nisur nga policia, prokuroria, gjyqësori dhe të tjera, i trajtojnë në kuptimin si historie suksesi, megjithatë periudha e fundit tregon që ne do duhet të rrisim angazhimin dhe përkushtimin tonë. Në këtë rrezë morën pjesë edhe përfaqësues nga policia, Këshilli Prokurorial, Qendra Sociale, Këshilli Gjyqësor dhe Qendra Strehimore. Se izolimi është shkaktari kryesor për rritjen e rasteve të dhunës në familje, e thot edhe psikologu Naim Telaku. Izolimi patjetër që vështirëson shumë gjendjen tonë emocionale dhe për rezultat ka një lloj shpërthimi emocional, një far impulsivitet, një far agresiviteti, i cili është vështirë domethënë të kontrollohet në këto kushte të izolimit. Pandemia ka shkaktuar dëme të konsiderueshme në shumë sektor, ekonomi e social. Ambasadori Amerikan në Kosovë, Philip Kastnet, ka përgëzuar miratimin e konventës së Stambolit nga deputetet e kuvendit të Kosovës të premtën e kaluar. Kastnet përmes rrjetit social Twitter ka shkruar se përmes kësaj konvente dhuna ndaj grave të Kosovës do të zbrapset. Sipas tij, Kosova kësaj parafrohet me vlerat euroatlantike.
Presidenti i vendit Hashim Thaçi që ka pritur në një takim përfaqësuesit e bosnjakëve në Kosovë, të cilët i ka uruar në ditën kombëtare të tyre. Ai ka thënë se është i kënaqur që Kosova ka infrastrukturë ligjore dhe zbatueshmëri që garanton të drejtat e avancuara për komunitetet joshumic dhe ofron pozitë shumë më të favorshme në krahasim me shtetet e rajonit. Edhe kryetarja e kuvendit Vjosa Osmani tha se populli i Kosovës është mirënjohës për kontributin historik të bosnjakëve në promovimin e jetës së përbashkët. Qytetarët bosnjak i uruan edhe grupet parlamentare të tjera. Edhe kryeministri Abdullah Hoti në ditën ndërkombëtare të bosnjakëve ka pritur deputetët bosnjak të cilëve u ka uruar këtë ditë të veçantë. Kryeministri Abdullah Hoti bashkë me ministrën e Kulturës Vlora Dumoshi dhe zëvendës ministrën e Jashtme Teuta Sahaçia e emëruar nga kryeministri Hoti edhe si pikë kontakte e qeverisë me Selinë Shenjtë në Vatikan, ka vizituar i peshqvinë e Kosovës, ku është pritur nga i peshqvi Dot Gjergji. Hoti e falënderoi Zot Dot Gjergjin për mirëkuptimin e peshqvisë dhe të gjithë komunitetit katolik të vendit ndaj masave të qeverisë për parandalimin e pandemisë COVID-19. Hoti gjithashtu e vlerësoi rolin e peshqvisë në të gjitha proceset historike nëpër të cilat ka kaluar Kosova, si dhe kontributin e saj të rëndësishëm në jetën e përgjithshme shoqërore, kulturore e shpirtërore të vendit. Ndërsa Imzot Dot Gjergji e falenderoi kryeministrin Hoti për mbështetjen e përhershme të qeverisë, si dhe për miratimin e projekt ligjit për lirit fetare.